Ky është Enver Bajri, personi që dyshohet se është kreu i grupit kriminal Bajri në Shkodër. 45 vjeçari, sipas burimeve nga policia e shtetit, është truri i grupit kriminal në qytetin Verior. Ai dyshohet se fshihet në Belgjik dhe është në kërkim nga policia shqiptare. Enver Bajri ka qenë në vitin 2018 në Shqipëri. Mendohet se 45 vjeçari është një nga personat që drejton trafikun e drogës në Belgjik dhe Holland, aty ku grupi Bajri prej disa vitesh vepronte. Enver Bajri nuk është gjetur në asnjë prej kontrollave të policisë shqiptare dhe asaj holandeze. Ai dyshohet se përdor një emër tjetër në Belgjik, ndërkohë që me arrestimin antarëve të tjerë të grupit qëndron i fshehur për t'i shpëtuar ndalimit. Kjo foto u shpërndar të gjitha pikave kufitare në Shqipëri, por edhe Interpolit. Aktualisht Enver Bajri është personi më i kërkuar nga drejtësia shqiptare dhe sipas policisë është kreu i grupit Bajraj dhe që drejton këtë grup si në Shqipëri, por edhe në Hollandë dhe Belgjikë.